12.000 euro janë mbledhur për operimin e Blendit. Babai i Blendit tash po e akuzon një person që i ka vjedh disa para. Ky personi po thotë që nuk ia jep këto pare sepse ka mëshuar te Halil Kastrati. Na e kemi telefonuar edhe shoqatën e jetima të Ballkanit. Ani pse jemi të fol në bamirësi, në fakt mes bisedës përmendet edhe blerja një veture. Sot kemi me fol për akuzat e dy personave që i kanë mes vete për çështjen e një fundi që e kanë mbledh për me operu një djalë. Jemi të fol për rastin e Valdet Zeqirit, i cili ka operu djalin e tij të paralizuar, Blendin, 20 vjeçar në një spital privat në Prizren. Ati ju kanë dhënë 12.000 euro për me operu djalin, shumë kjo që tashmë është pagu edhe e kam konfirmu këta edhe në spitalin privat në Prizren. Por pasi që është kry pagesa dhe derisa është ardhë të pagesa totale, Valdeti tash i ka disa akuza nda një personi i quajtur Ilir Krasniqi, i cili njëherë fillimisht i kanë ndihmu Valdetit për mbledhjen e parave, të paktën kështu pretendohet, ndërsa tash Valdeti po thotë që ai nuk ja ka dhënë edhe rreth 3.000 euro, të cilat janë mbledhur pra bëhet fjalë për funde. Unë e këm foli edhe me Valdetin edhe me Ilirin, dhe të dy i këm balafacu me pytjet pothuajse të njejta, ku Valdetin e këm taku në Prizren, ndërsa Iliri më është përgjigjur vetëm me shkrim. Tash i ndjekëm bashkë deklaratat e Valdet Zeqirit, pra babaj të Blendit që është operu, dhe Ilir Krasniqit. Kësër në qysh është përgjigj Valdeti, kur e këm pyt se qysh është njof me Ilirin. Edhe une këtë personin Ilir Krasniqin, une nuk e njof, as nuk e këm po. Këtë personin Ilir Krasniqin e njof përmes një farë i cili ai më ka thirrë mua në telefon, më ka thonë Val, ta kom gjetë personin që të nimon me operu djalin. Edhe më ka shkruar mua çuki Iliri, më ka thonë Valdet, unë ku me ti të bu parët me bu djalin operacion. Iliri ku jetë? Iliri Krasniqi, ai më ka thonë që jeton në Zicër. Po. Edhe ndërkohë ka filluar aksioni. Bile ai mua më ka thonë ti s'ke më pas nevojë me postu na për Facebook e na për kurkon hiç. Apo din. Na unë e kryej vet punën. Mas tika dërdetve ai më ka thirrë mua, më ka thonë jo, shko çet firm. Shkote më... Do më thonë, kemi ka caktu, jo në edhe se mesa, dëshmit, mi ka caktu venet se ku me shku në me lypare, edhe ku më shku të kejtë, edhe kemi ka një muaj. Edhe, kështu që tani, jëmë, dikun, u banën parët, 11.000 euro u banën këtu, që unë e këmë paguhe. U mungojshin në spital edhe 1.000 euro. Pra, Valdeti e tregoj verzionin e vetë se që shë ka njoft Ilirin, pra ves në rjetë sociale kanë komuniku si pas ti. Ndërsa Iliri i ka tregu se ku me shku edhe me imbledh paret për operimin e djalit. Po tash ngërni se qka ka thonë Iliri kure kompyt se qyshe ka nisë iniciativen për djalin e Valdetit edhe qyshe njoft këta dë. Këtu e në pra përgjigjet me shkrim të Ilirit, Ilir Krasniqit, që unë e kom ja u ledzu. Iniciativa për Valdetin ka filluar për mes një miku tim nga Gjilani, emri i mikut, mendimin e jetimave të Ballkanit brenda një javë janë mbledhur shuma 12.000 euro. Për këtë çështje unë e kam kontaktuar edhe Halil Kastratin nga shoqata e jetimave të Ballkanit për me pa se sa kanë dhuruar nga kjo shoqatë. E ma vonë keni me pa edhe përgjigjen prej tyre. Tash Valdet Zeqiri pretendon që Ilir Krasniqi ja ka marrë dikun 2.100 euro përmes një taksisti, pra që ku pas kohë ja ka dhënë Valdeti taksistit për mja dërgu atje ku i ka thonë Iliri. Këto janë pretendimet të Valdetit. Ju mbo edhe ma shumë, po është problemet që ki Iliri, mu mi ka marrë 2.100 euro. I kom edhe dëshmit, i posedoj dëshmit, ku ja kom dhënë taksistit që ku ardhë të shpia jeme 3 herë më ka marrë, edhe më ka pru këtu. Do me thonë u ardhë 2 herë në Gjilan më ka marrë pare, 3 herë më ka marrë pare këtu. Unë e pyta edhe pse a ka dhonë këtu pare një taksisti që nuk e ka njoft me fjallë të një personi që nuk e ka po kur. Iliri më thejke, Valdet, a ki thejke mundësimi a dhonë, jepje sa pare i ki, i thejshë a e kom 700 euro. 100 duke nali për veti. Jepja 450, 50 nali për veti. Ky, apë ti po edhe dëshmirë. 50 për shpenzime. Bravo, qëtu më nëke. E, qëtu pare, ku i qe ke... Qa thejshë... Më ka thonë që i ja fëmqu do njerëzve. Ku i ka thonë aj. Për çka më jau sua tyne? Nuk e di unë për çka. E ti veç e epshe i besëshe... Po, unë i kom besu ma spori i Ilir Krasniqit, sa i më ka premtu mu shumë, më ka thonë që ditën kur të bëhet operacion Blendi, unë e kom u kona ti. E kom pyte dhe Ilir Krasniqin pse i ka kërku Valdetit që këtu të holla më jadhon një taksisti, e gjithashtu e kom pyte edhe pse kur nuk është taku me Valdetin, edhe i kom thonë që Valdeti ka deklaru që as me kamerë nuk ka pranu Iliri me full me të në telefon. Kje ishte përgjigja e Ilirit. Pas thirrjeve në numrin e telefonit që ishte i publikuar për Blendin, shumë njerëz na kontaktuan se e takonin Valdetin dhe i jepshin shuma të ndryshme të parave dhe Valdeti nuk na u përgjigj. Atëherë vendosëm që shuma e mbledhur e tepërt ta dërgojmë në familje me nevojë dhe pse ai arriti të mashtronte edhe njerëzit e tjerë, përfshirë edhe komunën e Gjilanit, ku mbas arritjes së zbulimeve tona Valdeti pati mbi 2.500 euro më tepër, përfshirë edhe të komunës.
Për takimin me Valdetin, unë nuk kam qenë në Kosovë gjatë kësaj periudhe. Valdeti asë edhe një herë të vetme nuk me ka kontaktuar me kamerë. Unë e kum pyti Lirin edhe a kish me qenë tash i gatshëm me u taku me Valdetin. Në përgjigjen e tij, ai më ka thonë që pas zbulimeve dhe ofendimeve të tij për hoxhën e nderuar Halil Kastratin, humanistin më të madh në Shqiptari, nuk më intereson as ta takoj se nuk jam askush i kundër tij. Pra ka fjalën që nuk është askush kundraj hoxhës dhe humanistit Halil Kastrati, pasi që janë disa mesazhe mes Ilirit dhe Valdetit që përmendet edhe hoxha Halil Kastrati. Përmenden pra mesazhe që mu gjithashtu mi kanë dërguar të dyja palët, edhe Iliri edhe Valdeti, po që nuk janë objektivi krejt kësaj ngjarje, pasi që këtu jemi të fol vetëm për shumën e të hollave. Pra Valdeti mu më thëtë që në total një herë janë mbledh 4.100 euro prej Ilirit, 2.000 euro në PayPal edhe 2.100 euro për mes dërgesave që pastaj Valdeti pra ja ka dhënë taksistit me fjalë të Ilirit. Kështu pra pretendon Valdeti. Tani thëtë që 1.100 euro ja ka sjellë çaj personin dërmjetësus që i ka njoftu këta dy në fillim. Edhe në total kanë mbetë edhe 3.000 euro mi asjellë. Eliri thot që në total i ka 3.500 euro, pra ka thonë që me qëllim nuk ja ka dhonë Valdetit, pasi që operimi u kry, po ka me isu të shësata jetimat e Balkanit. Unë e kum pyt faktikisht edhe Valdetin se çka synon me bo me këto 3.000 euro që po pretendon që s'ju kanë këthy, se në bisedat mes ti edhe Ilirit, që unë i kum pa, është përmend edhe blerja një telefoni, blerja një veture, kinëse për me kry punë. Në këtë pikë Valdeti më ka thonë që Iliri ka thonë që ka me i ble edhe kerë për me kry punë, e Iliri më ka thonë që faktikisht Valdeti ka këshyrë me ble kerë me parët e dërgume prej njerëzve. Ndërkas, para kamerës së lajminet, Valdeti prej shumës totale prej 3.000 euro i kërkon vetëm disa prej tyre për borxhet që thët i ka marrë personalisht nga njerëzit. 1.230 euro në borxh, ku tim kishti me fjallë tua. Bomi borxhet të borxhet i baguj se unë e kom rogën 335 euro. Unë e punoj shërbime publike, pastrus. Bomi vlo parët, ti paguj borxhet, mos kam problem me njerëz. Jo më gjendje, mos me pas punë më me juve, veç lomani borxhin. Domethënë prej 3.000 eurove që si kanë mbetë, po, se 1.100 i pas ka prun, ju keni thonë bimi veç... 1.230 euro veç borxhet me lo. Ja ku mbledh gjallit një farë duvar longeta për kom, plastikës. Borxhet në për njerëz privat që i keni marrë? Po, në për njerëz i kom marrë privat, i kom me dëshmi, i kom me njerëz, i kom shokë që i kom marrë parët borxhene. Sa është kërkesa ju prej organit? Djali jem ka marrë, gjdo dite ka marrë një injekcion në bark 10 euro të atësën. Shkoni në banatolu vetëne. Terapia kushton për 10 ditë 60 euro. Dhe më thonë, veç shpirtje me disha komjeku në ato pare mi sigurue. Pra që kjo ke një përmbledhje ma e shkur të krejt asaj që ka ka ndodhë mes Valdetit edhe Ilirit. Parat pra 3.000 ose 3.500 euro që kanë betë në duart e Ilirit e kanë konfirmu të dy palet. Valdeti po thot që let mi kthejnë disa prej tyre për mi pagu borxhet personale në për njerëz, ndërsa Iliri po thot që parat ka me i dërgu tek shoqata jetimat e Ballkanit. Për pretendimet e tij, që i ka thonë edhe para kamerës së lajminet, Valdeti ka hapë edhe rast të mashtrimit pra në policinë e Kosovës në Zilan. Ndërkas, unë kom telefonu edhe tek shoqata jetimat e Ballkanit, ku e kanë konfirmu se për rastin e Blendit i kanë dërgu 3.400 euro në kontën e spitalit. Kanë thonë që asë një cent nuk është dërgu tek baba i ti, pra tek Valdeti. Ndërkas, kur i kom pyt për ata që ka pëthët Iliri që ka me i dërgu parat tek ata, nga shoqata më kanë thonë që së fundmi ka kontaktu një numër të cilin nuk e njohin, që ju ka thonë që një shumë e tillë, pra 3.400 ose 3.500 euro, ka me u dërgu në llogarinë e shoqatës jetimat e Ballkanit në Zvicër. Zyrtari i kësaj shoqate më ka thonë që ende nuk e di nëse është bërë transferi. Ndisni deklaratën e tij. Nuk ja kemi qitë familjes në gjerë llogari. Po. E këtë këtë çështje për këtë Ilir Trasniqin, neve na ka shkruar një numër, ka thonë, na kemi një shumë grumbullum me pe 3.400 euro që e kanë destinuar në për Blendin, po na do të qesim në llogari të juaj tash. Nuk e di çfarë lloj mos marrëveshje ta kanë pus. Okej. Okay. Këta nuk i kanë dërguar hala paratë ju apo? Nuk e di vallaj, si neve na kanë thonë të qesim në bankë Zvicër. Nuk e di, ai kanë qit, nuk mund me Ubu. Nuk mund të siguruat. Pra s'ka kuptuar deri më tash se operimi i Blendit është kryer me sukses, ndërkat sa i përket pretendimeve të Valdetit dhe Ilirit mes vete, tashmë edhe organet e drejtësisë kanë me bu punën e tyre. E se a kanë mu dërgu parët tek jetimat e Ballkanit, ata mujna me konfirmu gjatë ditëve në vijim.